Bëje me kujdes. Siç e mendova, asnjë thesar. S'ka thesar, po shiko se çfarë paskemi këtu. Shumë më mirë se thesari. Medaljet e gjyshit. Shiko, Met. Ato janë shumë të bukura. Duhet të ketë qenë shumë i guximshëm ai stërgjyshi yt. Sigurisht që ishte. Dhe të mendosh që medaljet e tij për pak përfunduan në zjarr. E po të paktën detektori im i metaleve na doli i dobishëm. Por ishte ideja e Tomit, e di? Nëse nuk do të ishte ai, çelësi do kishte humbur përgjithmonë. Tom, e shpëtove ditën përsëri. Çfarë do të bëja pa ty?